eksperti gjerman Albin Kurti do të jetë kryeministër jo komod. Bodo Weber, eksperti Ballkanit dhe konsulenti partive politike në Gjermani, thotë se Albin Kurti do të jetë një kryeministër jo komod për Kosovën për shkak të pozicioneve të tij parimore, demokratike dhe pjesërisht, sepse bindjet dhe programi i partisë së tij vazhdojnë të përmbajnë elemente dogmatike ideologjike. Deklarata e tij u bë në një intervistë së fundmi. Zoti Weber, kryeministri i Kosovës Albin Kurti në marrëdhëniet me Serbin kërkon reciprocitet. A është e mundur të ketë reciprocitet kur Serbia nuk e njeh Kosovën? E kam të vështirë të përgjigjem. Është relativisht e paqartë për mua se çfarë nën kupton atë. Vërtet Albin Kurti me reciprocitet. Fillimisht me sa kam kuptuar, kjo kërkesë lidhej me heqjen e tarifave për mallrat nga Serbia, të cilat janë pengesa kryesore për rifillimin e negociatave të Brukselit, por tarifat nuk u vendosën në fund të vitit 2018 si kundër përgjigje ndaj praktikave ekzistuese të padrejta tregtare të Serbisë ndaj Kosovës, por nga njëra anë si reagim ndaj lobimit të suksesshëm të Serbisë kundër antarësimit të Kosovës në Interpol dhe nga ana tjetër, siç e kuptoj unë, edhe si një mas për të frenuar dialogun e udhëhequr nga Brukseli, i cili po lëviste drejt shkëmbimit të territoreve me mbështetjen e ndërmjetëse së atërshme, Mogherini dhe disa vendeve perëndimore. Kurti si kryeministër do të jetë një bashkëbizetues jo komod, pjesërisht për shkak të pozicioneve të tij parimore, demokratike dhe pjesërisht sepse bindjet dhe programi i partisë së tij vazhdojnë të përmbajnë elemente dogmatike ideologjike.